في المؤمنين الصادقين رجال أعطيتني قلبا صغيرا خاليا ملأ 10 persona I ka mallku Allahu Gjeleshanu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, konsumuesin alkoholit, ai që e pin alkoholin, ai që e prodhon alkoholin, ai që e shtrydh alkoholin, ai që e shet alkoholin, ai që e bart alkoholin, ai që punon me to e kreti ka numru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai cili je prishvet është I mallkuar në gjuhën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La'ana Allahu ar-rashi wal murtashi, Allahu e mallkoft ai cili je prishvet dhe ai cili merr rishvet. Sikur që tham, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I ka mallku, Allahu I mallkoft ata të cilët I shajnë shokët e mi, ashabët. Ai cili e shan Allahun Gjeleshanu është I mallkum, dëgjoj Allahun Gjeleshanu çka thot: Inna alladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Ata cilët e s'ka dyshim se ata janë të cilët e fyejnë Allahun Gjeleshanuhu dhe të dërguarin e tij, ata I ka mallkuar Allahu në dynja edhe në ahiret, I ka mallku Allahu Gjelle Gjelaluhu. Do me thonë, shpërblimi ati që e shanë Allahu Gjeleshanuhu, ose fol keq për Allahun Gjelle Gjelaluhu, ka mu mallku në dynja, po ashtu edhe në ahiret. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Falenderojmë Allahun Gjelle Gjelaluhu, salavatet, selamet, përshëndetjet më të përzemër të dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vazhnisi, kur që e keni pa ndoshta edhe lajmërimin se tema e ligjëratës është të mallkuarit nga ana Allahu Gjeleshanuhu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Para se me hynë temë, mas pari do të me di se çka do me thënë mallkim. Çka kuptoj me fjalën mallkim? Dietarët Islam thonë se mallkim do me thënë përjashtim nga rahmeti, nga mëshira Allahu Gjelle Gjelaluhu. Do me thënë Allahu e ka mallkuar, e ka larguar, nxjerr nga mëshira e tij. Në qëse të nxjerr Allahu Gjelle Gjelaluhu nga mëshira e tij, ku ki mu strehuti, ka ki me shku, të kush ki mu kthy, në qëse të nxjerr Allahu Gjelle Gjelaluhu prej mëshirës së tij, la'in dhe mel'un, I mallkuar dhe shumësi mel'unin, do me thonë të mallkuarit. Dietarë thonë se shumësi do me thonë mel'unin. A lejohet dikush, dikon me emër me mallku? Neve si musliman nuk na lejohet me mallku, nga se Allahu Gjelle Gjelalu nuk na ka qu neve në dynja këtu me mallku njerëzit. Me thonë I mallkuar qof filani, ose fisteki, apo filanja, nuk na lejohet neve si musliman me mallku askënd, përveç se atë që ka mallku Allahu Gjelle Gjelaluhu ose Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kemi argumentet qarta të cilët I ka mallku Allahu Gjelle Gjelaluhu ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur që ka mallku Allahu Gjeleshanu iblisin, sikur që I ka mallku Allahu Gjeleshanuhu popujt që nuk I kanë zbatu urdhrat Allahu Gjelle Gjelaluhu, sikur që ka mallku Allahu Gjeleshanu jahudit, ose krishtert, ose nëj popull tjetër që na ka tregu neve në Kur'an. Do me thënë, muslimani nuk guxon, nuk është mirë që me mallku dikon pa pas argument. Allahu Gjeleshanuhu për shembull në suratul Hud ka thënë la la'natullahi 'alal kafirin. Pra mallkimi Allahu qoft
kundër mizorve, kundër zullumçarve, kundër atyre të cilët bëjnë zullum. Allahu xhaleshanu zullumçart I ka mallku. Po ashtu Allahu xhaleshanu neve na tregon vëllezër, thot ngjarjen e iblisit, ku na tregon ja iblisu malaka alla takuna ma'a sajidin, o iblis, o shejtan, çka është puna jote që nuk e bë sejdë, që nuk e qenë me ata që bënin sejdë? Qala lam akun li asjudu li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Tha o Zot ja Rab, unë nuk I bëj sejdë njonit që e ke kriju prej balte, prej dheu që e ke kriju. Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Tha dil prej mshirës time, dil prej xhennetit o iblis. Fa inna alayka la'nata ila yawmiddin. Se mallkimi Allahu xhaleshanu, mallkimi jam do të jetë deri në ditën e gjykimit. Do me thonë, për këto kemi argument, edhe për këtë arsye mundëm edhe me madhku shejtanin. Suratul Hijr, ajetet 32 deri 34. Allahu xhaleshanu kështu na ka tregu neve. E para që do ta cekim, se Allahu xhaleshanu I ka mallku qafirat, kuffart, pabesimtar. Allahu xhalla xhalalu I ka mallku. E dietarët e gjuhës, dietarët kanë thënë se kafir do me thonë është e kundërta e imanit, e kundërta e besimit. Do me thonë po e mbulon të vërtetën, për këtë arsye është quajtur edhe kafir, mbuluesi I vërtetës. Allahu xhalla xhalaluhu për qafirat thot, wa'da Allahu al-munafiqina wal-munafiqat wal-kuffara nara jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahum wa lahum adhabun muqim. Allahu xhaleshanuhu I ka premtu munafikëve, hipokritëve, dyftyrshve, ata cilët I kanë dyftyra, wal-munafiqat, prej burrave dhe prej grave, wal-kuffara nara jahannam, edhe qafirave, pa besimtarve I ka premtu Jahannam për gjithmonë. Hiya hasbuhum wa la'anahum. Po ashtu, kjo është domethënë dënimi atynve apo shpërblimi atynve, edhe Allahu xhaleshanu I ka mallku. Wa lahum adhabun muqim, edhe kanë me pas dënim të përhershëm, dënim të dhimbshëm kanë me pas. Suratu Tauba, ajeti 68. Po ashtu edhe mushrikët në dy. Mushrik, çka do me thonë? Mushrik do me thonë ai I cili I bën ortak Allahu xhalla xhalaluhu në zotrimin e Allahu xhalla xhalaluhu, I cili adhuron dikon tjetër pos Allahu xhalla xhalaluhu. Ky është mushrik. Disa dietar kanë thonë që mushrik është ai që adhuron dikë tjetër krahas Allahut, do me thonë I bën ortak Allahu xhalla xhalaluhu. Lypshërim prej dikuj tjetër, lypshërim prej varrit, lypshërim prej shehit, lypshërim prej hoxhës. Ky I bën shirk Allahu xhalla xhalaluhu. Allahu xhaleshanu thot kul huwa Allahu ahad, thuaj se Allahu është një, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nuk e ka lind askënd Allahu xhaleshanuhu, nuk është I lindur dhe nuk e ka lind askënd, as nuk ka ortak Allahu xhalla xhalaluhu. E Allahu xhaleshanuhu tregon për mushrikët, thot Allahu xhalla xhalaluhu në suratul Fatih, ajeti 6, yu'adhib al-munafiqina wal-munafiqat wal-mushrikina wal-mushrikat. Në vazhdim në ajetit, wa ghadiba Allahu alihim, Allahu do t'i dënon mushrikët dhe mushrikat, do me thonë mashkujt dhe femrat. Po ashtu është edhe është I zemërum Allahu xhalla xhalaluhu, wa la'anahum, po ashtu edhe I ka mallku Allahu xhalla xhalaluhu. Jo vetëm që I dënon, është I zemërum, është I hidhnum Allahu xhalla xhalaluhu. Nëse hidhrohet Allahu xhalla shanuhu, e çon edhe tufanin, sikur që e çon Turki. As vorezat nuk I la. I shkatroj me voreza, me gjitha senet I shkatroj. Kamionin dhe tonsh e ka praptu Allahu xhalla shanuhu. Wallahi jam I bindun
që Allahu Gjeleshanu këtë nuk e ka bo se ka nadhuru Allahu Gjelaluhu. Tufani, tsunami që është bo tsunami, vallahi vetëm se Allahu Gjeleshanu është hidhëru me ta, gjynojnë e malë që e kanë bo, vetëm për këtë arsye Allahu Gjeleshanu i shkatroj ata. Sikur që i shkatroj popullin e Adit e Nuhit, që ashtu i ka ardhë rënje dhe atynve. Vallahi disa, kom dëgju atje, ku është bo tsunami, vajzën e vetë për $5 ose $10 po e shetë. Muslimani i cili ka frikën Allahu Gjeleshanu, i cili në fal namaz, mëkatar është, po e shetë vajzën e vetë për $5 ose $10. Dënimi Allahu Gjeleshanu është. Për dhëtë wa ghadib Allahu alejhim, Allahu është i zemëruar me ta. Wa la'nahum, jo vetëm i dhërim, jo vetëm zemërim që është zemëru Allahu Gjelaluhu, edhe i ka malku. Malkimi Allahu Gjeleshanu është largim nga mshira, nga rahmeti Allahu Gjeleshanuhu. Ne në fillim thamë, në qëse të nëzërë Allahu Gjeleshanuhu pre mshirës e ti, ku ki mu strehu, në cilën zot ki me shku, ku ki me lypë mbështetje, kush ka me të ndihmu ty, po në qëse nuk ndihmon Allahu Gjelaluhu. Në qëse heket mshira Allahu Gjeleshanuhu, prita atër dënimin Allahu Gjelaluhu. Ajo ka mundësi, me qenë me marjen e pasuris, me marjen e shëndetit, me sprovat të ndryshme që vetëm Allahu Gjelaluhu i din. E treta është el munafikun, munafikët. Allahu Gjeleshanu i ka malku munafikët, se dhe tema jonë është kjo, të malkuarit në gjuhë, të cilët i ka malku Allahu Gjeleshanu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kush janë munafikët? Munafikët janë dy ftyrshat, të cilët shprehin me gjuhë diçka ndërsa në zemër kanë diçka tjetër. Munafikat janë të cilët kur rrinë me ty e kanë një ftyrë, ndërsa kur ta kthen shpinën e kanë një ftyrë tjetër. Munafikat janë ata të cilët ta bëjnë bardh para ftyre, ndërsa ta gropojnë vorin, ta çelin vorin mas shpine. Këta janë munafikët, këta janë dy ftyrshit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men kana lahu wajhani fi dunya, kana lisanani lahu fi al-akhirah." Kush i ka dy ftyra në dynja, Allahu Gjeleshan do t'ja bën dy gjuhë në ahiret. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku. Edhe këta janë njerëz më të rrezikshëm fytyr tokës, se qafirin e din e lufton. Qafirin e din, ky është armiku i dinit Allahu Gjeleshanuhu, edhe mbrohesh prej tij. Ndërsa munafikun dy ftyrshin që është, prej ati menon se namazli është, e shen safin e parë është, e she agjeron ditën e hanë dhe tejt, po munafik është. Mu për këtë arsye, Allahu Gjeleshanu ka thënë fi dërkil esferi minen nar, e kanë gradën më të ulët se qafirat në zjarë të xhehenemit. Allahu Gjeleshanuhu në suratul Ahzab neve na tregon për munafikat, thot: "La in lam yantahi al-munafiquna walladhina fi qulubihim marad wal murjuna fi al-madinati." Në vazhdim të ajetit thot: "Mal'unina aynama thuqifu." Nëse nuk ndalen banorët e Medinës, ata të cilët nuk kanë dalë luftë, se kanë nisë me fol për shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Allahu Gjeleshanu po i drejtohet atyve, nëse nuk shukatin ata, nëse nuk folin ata mas shpine, atëherë Allahu Gjeleshanuhu kam i dënu ata, edhe i ka mallku Allahu Gjelaluhu. Kjo është suratul Ahzab. Dhalimun e katërta, zullumçarët, edhe këta janë të mallkuar. Edhe këta janë të mallkuar, në Allahu Gjeleshanu i ka mallku këta njerëz. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku, do me thonë mi përjashtu prej mëshirës, prej rahmetit Allahu Gjelaluhu. Pra, ka bërë padrejtësi. Zullumçarët bëjnë padrejtësi. Shkon me zullum ta merr pasurin tënde, ta merr makinën tënde apo shtëpinë tënde. Me zullum, me padrejtësi. Bilem ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë: "Se yati ala an-nasi sanawatun khadda'at
do të vinë tek njerëzit vitet mashtruese. Yusaddiqu fiha al-kadhib wa yukadhibu fiha as-sadiq. Do të vinë tek njerëzit vitet mashtruese. Ka mu gënjy i drejti, ka mu besu gënjeshtari. Vjen ti me një lajm, kanë me besu gjithë. Shkojsh ti me një lajm që është e sakt 100%, as njoni s'ka me të besu. Fjala e dhalimun, zullumçart, është përmend thuhet në Kur'an më tepër se 308 herë. Allahu xhalla shanuhu, sigur që citum ajetin suratul Hud, ajeti 18 tha, ala la'natullahi ala al-kafirin, e kemi do me thënë edhe ala la'natullahi ala al-dhalimin. Pra, mallkimi Allahu xhalla shanuhu qoftë mbi mizorve, do me thënë mbi zullumçarve, ata cilët bëjnë zullum, ata cilët mundohen me zullum, me padrejtësi, me i marë sendet, me a marë njeriu të pasurin, me a marë njeriu të drejtën e vetë, me a marë njeriu të postin e vetë, karikën me a marë, ndoshta nuk e meriton atë, po me padrejtësi, kur bën padrejtësi, shkon edhe ja merë karikën e vetë, karikën që nuk e meriton me e marë. E pesta është, Allahu xhaleshanu vëzër, i ka mallku disa popuj, sikur që thamë, si për shembull jahudit edhe krishterët, Allahu xhaleshanu i ka mallku, ndërsa tek ne, ata e kanë fenë e vetë, ne e kena fenë tonë, na si musliman zguxojmë me i mallku, ne i mallkojmë atë që e ka mallku Allahu xhaleshanuhu, edhe nuk kemi kur një farë dyshimi për këtë, e mallkojmë atë që e ka mallku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shifa Yahudi çfarë bindje kanë për Allahun xhaleshanuhu. Wa qalet al-yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Al-Maida ayeti 64 tha, dora Allahut është e shtrënguar. Allahu xhaleshanuhu nuk ka dorë të shtrënguar. Allahu xhaleshanuhu yabsitu yadahu bil-layl liyatuba masi'un nahar. Allahu xhaleshanu i shtrin durt për mu pendu mëkatari i ditës, i shtrin durt natën për me u pendu mëkatari i ditës, i shtrin durt ditën për mu pendu mëkatari natën, që ka bo mëkate natën. Allahu xhaleshanu të kishte me qenë koprac, as njanit, as një qafiri cili i bon një ortak, Allahu xhaleshanu nuk i jepte, as sa grimca e ujit, as sa një pike e ujit nuk i kishte dhënë me pi. Bilem ka ardhë në hadith, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shumë zullum bën biri Ademit. Shumë zullum bën biri Ademit. Me kuptim të hadithit, do me thënë nuk o fjalë për fjalë, kuptimi i hadithit është Allahu xhaleshanu po thot shumë zullum po bën biri Ademit. Pia japi shnetën, po më thot se unë e kam me vlad. Pia japi pasurin, po më thot se unë jam koprac. Allahu xhaleshanu nuk është koprac vëzër. Vetëm një metin e synit me ba me numru, suni der në fund. Si po thënë jahudit kështu, jedullahi me ghlula, si po thënë jahudit se dur të Allahut janë të shtrëngu me koprac është Allahu xhalla xhalaluhu. Qofshin të shtrënguara duart e tyre, Allahu xhaleshanu po thot. Dhe qofshin të mallkuar, i ka mallku Allahu xhaleshanuhu. Mos ki dyshim Allah jam i dashur edhe ti për me i mallku ata. Në qoftë se vdesin që të besimin e atynve, se ka mundësi, ndoshta dikush pendohet, bot prej muslimanve. E ma ti, duesh me pas bindje se në qoftë se vdes që ky marku, në qëtë besim, ky është i mallkuar. Allahu xhaleshanu e ka mallku, në s'kom kur gjo. Allahu xhaleshanu e ka mallku, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mallku. Allahu xhaleshanuhu suratul Baqara 89 thot: "Walamma ja'ahum kitabun min 'indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabli yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih fala'natullahi 'ala al-kafirin." Allahu xhaleshanu thot, pra në fund të ajetit, mallkimi i Allahu xhalla xhalaluhu qoft për qafirat, për ata të cilët e mohuan Zotin, nuk i besojnë Allahu xhaleshanuhu, për ata të cilët thënë se Allahu xhaleshanuhu ka evlad.
Allahu Gjeleshanu po e malkon. Edhe drejt Allahu Gjeleshanu është kënd donaj me malku. Ne s'munum ju përzin pun të Allahu Gjeleshanu me thënë ja Rab, pse ti po e malkon jahudit apo këta e musliman nuk po i malkon. E drejt Allahu Gjeleshanuhu, këtu as kush nuk mundet me ju përzi Allahu Gjeleshanuhu, po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, Allahu Gjeleshanu i malkoft jahudit edhe krishterët. Pse? Pse mi malku Allahu Gjeleshanuhu? 2 gratë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur shkua në Etiopi, i pa në përkishat e veta, në përkishat e atynve, pan fotografit vizatume, pan voreza në përkisha, atëherë pejgamberi a.s. tha, Allahu i malkoft jahudit edhe krishterët. Pse? Se kur vdiste njeri i mirë, e vorosnin xhami, apo në faltore e vorosnin, edhe minin ato si faltore. Shkonin të aj, kërkonin ndim prej ati të vdekurit, që është ndalume në islam. Është ndalume në islam me kërku shërim prej të vdekurit apo prej dikuj tjetër pos Allahu Gjelle Gjelaluhu. E 6 vëllezër, shamja Allahu Gjelle Shanuhu, me thy Allahu Gjelle Shanuhu, dhe të dërguarin e ti, me sha, me bo hajgare me Allahu Gjelle Gjelalu, edhe kjo është shamje. Edhe kjo është i malkum, a i cili e shanë Allahu Gjelle Shanu është i malkum, dëgjoj Allahu Gjelle Shanu që ka thot, inne ledhine ju'dhun Allahe wa rasulehu la'nehumullahu fit dunja wal akhira. Ata cilët, e s'ka dyshim sa ata, janë të cilët e fyen Allahu Gjelle Shanuhu dhe të dërguarin e ti, ata i ka malkuar Allahu në dynja edhe në akhiret, i ka malku Allahu Gjelle Gjelaluhu. Do me thonë, shpërblimi ati që e shanë Allahu Gjelle Shanuhu, ose fol keq për Allahu Gjelle Gjelaluhu, ka mu malkun dynja, po ashtu edhe në akhiret. Qka halli muslimanve në ditën e sotshëm? Njëherë dulen karikaturat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pastaj dulen se pejgamberi alaihi salam nuk ka pas lidhje në futbol. A për këtë është i dërgu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? A për me në mësu neve futbol me lujt pejgamberi a.s. është dërgu? Para disa viteve me karikatura, e ku me dit viteve tjera dhe qka do të vinë? Ku janë musliman sot? Wallahi, një këngëtar me bo hajgare me një këngëtar, ose me një futballer, ose me një maniken, me bo hajgare, kretë dynjaja qohët në tokë, kretë dynjaja qohët. Kretë dynjaja qohët, po bëjnë me filonin hajgara. Qka halli muslimanve? Ku janë musliman ditën e sotshëm? Ku janë me ngrit zonin e vetë dhe mi thënë, ja Rasulullah që ku jemi na? Ata cilët bëjnë hajgara me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ata cilët bëjnë hajgara me dinin Allahu Gjelle Shanuhu që ku jemi ja Allah. Na jemi mbrojtës të fesë, se Allahu Gjelle Shanuhu djetarve ja kalon emanet këtë dinin masi që s'ka pejgamber të Allahu Gjelle Gjelaluhu ma. Profecia përfundoj, s'ka më pejgamber mas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, ne e kemi përgjësi këtë fene Allahu Gjelle Shanuhu, ne duhet me mbrojt këtë dinin Allahu Gjelle Gjelaluhu, e jo me lanë me u bahegare, gjdo njeri me bahegare me dinin Allahu Gjelle Shanuhu. Nuk lejohet kjo kështu vëllezër. Duhet pa tjetër duhet me marr masa për këtë. Edhe mos me leju asnjë, se Allahu Gjelle Shanuhu ka thënë, nëse bëjnë hajgare me ajetet e Allahu Gjelle Shanuhu, ose ndrysho, ose dil për aty fe inneke mithlahum, se për ndryshe do të bosh edhe ti në mëkat një njëjtë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, men ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi, kush e sheh prej jush një të keqe, ne ta ndryshoj ato me dorë, po nëse s'munët me dorë, ne ta ndryshoj me gjuhë, po nëse s'munët me gjuhë, ne të qohët prej atij mexhlisit, ne ta refuzoj ato me zemër, ne thot ja Allah, që të punë që po e bëjnë këta vllazërit ton, këta nuk po e din, falje ja Allah, udhëzojnë rrugën e drejtë ja Allah, edhe çu për dil prej mexhlisit. Se në qovë se nuk e ndron me gjlisin, dije vla, jam i dashur se dhe ti e me katar si ata. Allahu Gjelle Shanuhu, këto hadithet, këto ajetet,
pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja ka zbrit. Ju ka drejtu Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Po duhet edhe kretu meti Muhammed sallallahu alaihi wasallam me marrë mësim për këtyre ajeteve, sikur që ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sharja e sahabeve e shtata, edhe shamja e sahabeve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku ata, transmetohet në Imam Tabarani rahimahullah thot, Allahu e ka mallkuar atë i cili shan sa ashabët e mi. Allahu xhaleshanu i ka mallkuar ata personat të cilët e shajnë Abu Bekrin, të cilët e shajnë Omerin, të cilët e shajnë Othmanin, të cilët e shajnë Aisha radiallahu anha, të cilët i shajnë shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu xhaleshanu i ka mallkuar ata vëllezër. Edhe ne duhet t'i mbrojmë, të flasim për ta mirë, t'ja vdim historinë e tynve, se kush kanë qenë sahabët. Sahabët e kanë pru dinin Allahu xhaleshanu deri këtu, po mos ishin qenë sahabët, kush kishte me pru dinin Allahu xhaleshanuhu? Allahu xhaleshanuhu ka qu pejgamber, e çdo pejgamber i ka lënë hawarijun, do me thonë pasus të pejgamberve, ata që e pasojnë pejgamber të Allahu xhaleshanuhu, edhe Allahu xhaleshanu i ka lënë sebeb shkaktar sahabët që me ardhë deri këtu me na pru dinin tën, dinin Allahu xhaleshanuhu. Ne nëse nuk i mbrojmë këta, kush ka me dal me i mbrojt? Jo sigur që mendojnë disa nga grupacionet se sahabët kanë tradhtu mas vdekjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është gabim, edhe këtë gabim duhet m'ja u tregu atynve, se jeni duke mendu keq për shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sigur që tham, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku, Allahu i mallkoft ata të cilët i shajnë shokët e mi, ashabët. E teta është pirsi alkoholik. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e vërtet tregon, thot Allahu xhaleshanuhu në alkohol i ka mallku 10 persona, asiraha, wa mu'tasiraha, wa sharibaha, wa hamilaha, wal mahmulatu ilayh, wa saqiha, wa ba'i'uha, wa akilu thamanaha, wal mushtari laha, wal mushtari lah. Do me thonë, 10 persona i ka mallku Allahu xhaleshanu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, konsumuesin e alkoholit, ai që e pin alkoholin, ai që e prodhon alkoholin, ai që e shtrydh alkoholin, ai që e shet alkoholin, ai që e bart alkoholin, ai që punon me to e kreti ka numru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa për tek ne, për fat të keq, nëse spin njeriu alkohol, njihet si njeri i dopt, nuk ka, s'ka burni thot, pa alkohol në ditën e sotshëm, në shekullin e 21, s'ka mundësi njeri me qenë, si kanë qenë sahabët. Masi që ndëgjun se Allahu xhaleshanu e kanë dalu alkoholin, thua që i kanë pas gotat, duke pir alkohol, kreti kanë gjujt, deri sa Medinës disa diti ka ardhë era alkohol. Këta e në konë sahabët, po folim keq për sahabët, po i shajmë sahabët, këta e lanë vatanin e vetë, këta e lanë pasunin e vetë sahabët, edhe shkun me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam banën hijrat Medine. Këta kur e ndëgjun që Allahu xhaleshanu e ndaloj alkoholin, i gjujtën gotat, i gjujtën gjithë shka patën me alkohol, e gjujtën, deri sa thuët disa dit, i ka ardhë era Medines alkohol. Ku janë rinjia sot? Menon se në që se pin alkohol, ku me di qfar burnije ka. Wallahi, alkoholi nuk të bon kur një nuk të bjen burnin. Wallahi, alkoholi nuk e bjen burnin. Alkoholi vëtë që të shkatron. Alkoholi të shkatron. Për fat të keq, në ditët e sotshme, edhe femrat po e konsumojnë alkoholin,
edhe femrat po e pin alkoholin, bilem, edhe në për tavolinat të drekës e darkës po e përdorin alkoholin, e sidomos birën. Vëllau jemi dashur, vallahi Allahu xhele xhelalu nuk na ndryshon gjendjen tonë, nuk na ndryshon pa e ndryshu na vetë, pa e lën alkoholin, Allahu xheleshan nuk na ndryshon neve. Nëse e përdorim alkoholin, vallahi him në mallkimin Allahu xhele xhelaluhu, sikur që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që Allahu xheleshanu i ka mallku në alkohol 10 persona. Nëse dush me ju largu mallkimit, me net mshiren e Allahu xheleshanuhu prej tashit të tutje, nëse e ki dikon familje që e pin alkoholin, tregoj që nuk bon me pi, po nëse nuk t'len, nuk ndëgjon, atëherë mos i shërbe, mos i bë hizmet, se nëse dalim para Allahu xheleshanuhu, qysh ka kimi thonë ti Allahut? Vallahi unë e kom pas agja, po doja dhe i kom bë hizmet. Nuk është arsyetim kjo. Spaku mos u knaq me atë vepër që e bën agja, baba, daja apo vllau jot. Largoju, thuj, unë për vete nuk e preki alkoholin. As mos puna në për vendet ku ka alkohol, mundohu gjeni vend tjetër punës, se Allahu xheleshanu thot: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Kush i frigot Allahu xhelle xhelaluhu, kush i frigot Allahu xhelle shanuhu, Allahu do ta furnizoja atë pre nga nuk e pret ai. Allahu xhelle shanu është krijuesi. Allahu xhelle shanu ta ka dhënë shpirtin. Allahu xhelle shanu është ai i cili e ka çu riskun. Allahu xhelle shanu është ai i cili ta ka dhënë pasurinë. Allahu xhelle shanu është ai i cili ta ka dhënë shëndetin. Çka po mërzitesh ti? Apo mendon se dikush ka vdek ditën e sotshëm Kosovë prej untës? Vallahi, nuk tregon dikush se sa do kudo edhe kojshia del një copë bukë me ta dhënë. Mos u mundo mu arsyetu. Vallahi unë kom nevojë për me punu e sene shka po diçka. As një arsye nuk është në vend. Ti mundesh mu arsyetu sa dush, po Allahu xheleshanu as një arsye ndoshta nuk ta pranon. Vdekje si dihet kur vjen, ka mundësi ti masi që të punosh në atë vend, me të ka vdekja, me të ardh vdekja, qysh kemi dal para Allahu xheleshanuhu? Çfarë arsye kemi dhënë Allahu xheleshanuhu ti? E nënta është ngrënja e kamatës, për fat të keq, musliman të sotshëm, musliman të modernizuar, thojnë dhe argumentohen se në ditën e sotshëm s'ka mundësi njeri me jetu pa kamat. Mirë vlla jemi dashur, si kanë jetu sahabët kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pa kamat, kur gjithë tregtarët e Mekkës ja kanë dalë tregtin me muslimant. Nuk kanë bë tregti me muslimant ata të cilët i kanë besu Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Aval, mos je kon ti manzor se ata, mos je kon ti maket se ata, që në ditën e sotshëm ti po marsyetohesh për me ble kompjutera, me ble makinat, me ndru makinën çdo 2-3 vjet, mu argumentu dhe mu arsyetu se pa kamat nuk bon. Ne jemi në shekullin e 21, arsye të ndryshme, po sa është e pranume kjo arsye të Allahu xheleshanu, vetëm Allahu xhele xhelalu e din. Veç ne e dim shumë mirë se pejgamberi alayhis salam i ka mallku. Allahu xheleshanu ka thënë fa'dhanu bi harbi min Allahi wa rasulih, për hap një luftë ju me ata të cilët punojnë me kamat. E pejgamberi alayhis salam thot: la'ana Allahu akilu riba wa mukiluhu wa shahidejhi wa katibuhu. Allahu xheleshanu e mallkoft dhënësin e kamatës. Qërni, 4 persona këtu janë të mallkuar. 4 persona. Dhënësi i kamatës. Ai bosi që jep, që ka parët mlaja dhe jep. Ngrënës i kamatës 1, dhënësi i kamatës 2, shkruesi edhe dëshmitari. Po unë s'kom marsyje, s'kom kur gjo si kom bë këti. A ki dëshmu? U kry puna jotë.
jenë mëkat njëjtë sigur ai që e ka dhënë, sigur ky që ka pa, sigur ky që ka dëshmu. Në ditën e sotshëm po shkojnë, po kryen shkolla për me marrë klient në për banka, vjen edhe të fol, filozofon derisa të mashtron ty. Edhe sa klienta mledhaj, qaq përqindjen e ka. Edhe ai ka mëkat. Po unë e kom punën teme, unë s'kom kur gjë me ato. Jo, masi po mledhësh klienta, masi po dëshmon se kjo bank kështu, atëherë edhe ti vllav jem ja pa fshajrin gjunahit. Jenë madhkimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tani, po del o hoxh, s'kom bereqet shpi. Qysh me pas bereqet kur po bën luft me Allahun xhaleshanuhu? Qysh me pas bereqet shpi kur po bën luft me Allahun xhelaluhu? Qysh mu të përgjigj Allahu xhaleshanuhu luqës ton? Kur e përmend pejgamberi alayhis salam njeriun esh'atha akhbar, i lodhur, i raskapitur, yarfa'u yadayhi ila as-sama, fa yaqul ya rab, ingrit duart që dhe thot ja Allah, qysh me ju përgjigj Allahu xhaleshanu këtij personi? Wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu dhalik? Haja haram, pija haram, veshja haram, ku me ju përgjigj Allahu xhaleshanu këtij personit? Qysh me ja pranu lutjen Allahu xhelalu këtij njeriut? Kur ka hangër haram, po jeton haram edhe po flen haram. Edhe vladi del haram, vlla jemi dashur. Edhe vladi jot ka me dal haram. Pse? E kemi haru gjunojnë që e kemi bo. Kamatën që e kemi hangër e kemi haru. Për këtë arsye Allahu xhelaluhu nuk e pranon lutjen tënde. E dhjeta, ai cili je prishvet është i mallkuar në gjuhën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. La'ana Allahu ar-rashi wal murtashi. Allahu e mallkoft ai cili je prishvet dhe ai cili merr rishvet. Këto pika që po i cekim, e sidomos këto pikat e fundit, janë bashkohore. Do me thonë, ne po jetojmë vetë këto. Je prishvet për me him profesor në për fakulteta, në për shkollat e mesme. Je prishvet për me marrë lejen e kerit. Je prishvet për mu bo kryetar komune. Je prishvet për me marrë një karik. Je prishvet për mu bo drejtori një selije mu bo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku këta njerëz. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mallku atë i cili jep dhe ai i cili merr rishvet. Po ashtu në gjuna është i njëjtë edhe ai i cili ndihmon për rishvet. Hiç ti mos ki gale, ti qit me munja 20 euro, unë ta gjë njërin që ta kryn këtë punë. Edhe ky është mëkatar. Se Allahu xhaleshanu thot: "Wa ta'awanu 'ala al-birri wat-taqwa, wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan." Ndihmojni njëri tjetrit në punë të mira dhe mos ndihmoni njëri tjetrit në punë të këqija. Ti po e mëson vllaun ton se si me dhan rishvet, ti po e mëson vllaun ton se si me marr rishvet, ti po do me marr karikën dikujt që nuk e meriton ti, ti po do me hyn me një post që nuk e meriton ti atë. Komunët hoxha më bë drejtor i ujësjelësit apo drejtor i kuvendit komunal. Ose komunët a ujësjelësit më bë hoxh. Me rishvet nuk dën kjo vlla jam i dashur. Me djers, atë që e ki kry, atë post mere. Mos e ly pas postin më të lartë, pas mos e merr më poshtë. Atë që e meriton që ato mere. Mos paguj rishvet, se hish në mallkimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E 11 është ai i cili therr kurban për dikon pos Allahu xhelaluhu. Pejgamberi alayhis salam thot: "La'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah." Allahu e mallkoft atë person i cili therr
për dikon tjetër pos Allahu xhalla xjalaluhu. Sigur ditën e sotshëm shkojnë te baba Ymeri apo në les tyrbe edhe rrotullohen rreth varrit me tesha të tyra, dikush trihet në varr edhe mas fundi shkojnë e prej një kurban. I bëjnë shirk Allahu xhalla xjalaluhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku këta personat, edhe ai mishi ati kurbanit është haram muangër. Pse vëlla jam i dashur? Se nuk është therr për hir të Allahu xhalla shanuhu, por është therr për me i bë shirk Allahu xhalla shanuhu. E pejgamberi alayhis salam i ka mallku. Po ashtu ka mundsi dikush me therr kurban edhe për e gjint, për shejtan, e sidomos si të lypa e shejtani apo magjistari. Në qoftë se lyp prej ati kurban, ai pa tjetër duhet me shku me prej një kurban. Ka mundësi me thonë, shko në udhë kryq, preje edhe përmende filan emrin. Pse vllav jam i dashur? Vetëm për me të nxerr prej dinit Allahu xhalla shanuhu, vetëm për me të nxerr prej besimit pastër, me të shtin dyshime në dinin ton. Pas ka mundësi une me predash, a ka mundësi me pre një pull, a ka mundësi me pre një plumb, edhe ato preje, po jo në emër të Allahu xhalla shanuhu. Kryesore, ti me dal prej dinit Allahu xhalla xjalaluhu. Tregohet një rast, njënit i kanë thënë, kanë kalu afër një putit, dhe i kanë thënë, afro diçka për putin, ka thënë s'kam. Unë nuk afroj kur gjo pos Allahu xhalla xjalaluhu, unë nuk prej kurban për kërkon tjetër pos Allahu xhalla shanuhu, e kanë myt. Tjetërit i kanë thënë afro, ka thënë s'kom çka me afru, ka thënë afroj edhe një miz që se e prem për dikon tjetër pos Allahu xhalla shanuhu, dije se ki therr diçka tjetër për dikon tjetër pos Allahu xhalla shanuhu, i ki bo shirk, i ki bo ortak Allahu xhalla xjalaluhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhezër e 12 është se ka mallku atë person i cili bon marrëdhënie me kafshën. Për fat të keq, ditët e sotshme në për internet po qesin gjana të ndryshme, duke bën marrëdhënie me kafshën. Allahu xhalla shanuhu s'ka dash mi marr shpirtin atij personi. Në çato momente ai po don me umbur se unë me kafsh bëj marrëdhënie. Nuk pi vjen turp se këtë dynjaja kanë me pa atë. Nuk i vjen turp mas pari prej Allahu xhalla xjalaluhu. Nuk i vjen mare prej Allahu xhalla shanuhu se me bo me kafshën. Allahu xhalla shanu çdo se në kalon mashkull edhe femër, e kalon femrën për me knaq mashkullin, apo të kundërtën, po ashtu kafsha e ka çiftin e vet. Mare është ajo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, la'ana Allahu xhalla shanu e mallkoft ai cili bën marrëdhënie me kafshën. Ku po do ma keq se më u largu prej mshirës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku po do ma keq se më u largu prej mshirës Allahu xhalla shanuhu. Pejgamberi alayhis salam po të mallkon. Pejgamberi Allahu xhalla shanuhu po të mallkon, vëllai jam i dashur. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Allahu xhalla shanuhu i mallkoft ai i cili i mallkon prindërit e tij. Allahu xhalla shanuhu i mallkoft. Pse? Se ka njerëz të cilët i mallkojnë prindërit, ka njerëz të cilët i rejnë prindërit e tij. E merr, mendon se i ka bo 15-16 vjet, apo ushtron diçka edhe mendon se ai është zot. Ai don çka don ai me bë shtëpinë e tij. O vllav jam i dashur, duhesh me bë me respektu babën tonë dhe nanën tonë. Me bë dua për babën edhe nanën. E jo me quve edhe me ira ata. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë Allahu e mallkoft ai i cili e mallkon babën edhe nanën, prindërit. E jo me ira. Mëkat është, Allahu xhalla shanu ka thënë wala taqul lahuma uffin, as mos i thuj aty vas uf, dy shkronja mos mi thon. E ku është rahja? E shumë
Mallkime ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por neve koha nuk na premton gjitha me i përmend. Ka prej dietarëve të cilët i kam numëruar deri 100 mallkime të cilët i ka bo Allahu xhaleshanuhu, po ashtu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Lusim Allahun xhala xhalaluhu që të na bëjë për atyre të cilët e kuptojnë fenë Allahu xhaleshanuhu ashtu siç don Allahu xhaleshanu dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.